Përshëndetje Artiz Vegjit, mirë se erdhe në misionin ton Art me Kostën. Ja pra jemi së bashku, java kaloi shumë shpejt dhe erdhi dhe ora për të realizuar punimet e reja. Por përpara se të fillojmë, dua që të ndiqni pak të gjithë punimet që ne realizuam në emisionin e mëparshëm. Dhe më një herë do marr mjetet dhe do të fillojmë nga puna. Ja pa këto që punimi që ne realizonim në mision më parë. Besoj ju pëlqyen sepse shumë fëmijë nga çfarë që kishin realizuar, kishin bërë dhe mi kanë dërguar me fotot që ti shikoj ka realizuar mirë apo jo. Por sot do të realizojmë diçka tjetër. Është diçka shumë e bukur, shumë e veçantë edhe argëtuese. Por është edhe e kohës, se do thoni ju çfarë do të bëjmë sot.
mos u shqetësoni. Nuk është e vështirë, është e thjeshtë. Mjafton lapustilat i keni gjithë në shtëpi, siç kam edhe këtu lapustilat. Kam letrën e barë kartonin, kam gëshërën lapsin dhe një marker, mund duhet edhe një vizore, por gëshëra, por e veçantë e kësaj është kjo këtu, në kjo kapse, që kohen të kapse i kam të undor, e kam përdur dhe njërë tjetër, jo se mbandim bënd të kapse këtu, është kapse cila hapet, shiko si vjen kjo? Në në vjen në këtë lojë forme, që ta shikoni më mirë, shikoni si vjen kjo këtu? Në hapet edhe mbyllen, në vëndë shumë veçantë kjo, por do thoni që fa do të realizojmë. Me që kam parë që shumë fëmijë këtë periudhë kanë qenë të sëmurë. Disa thojnë me Omikron, disa thojnë jo po Covid, jo po grip, jo të sëmurë, por diçka duhet kemë parasysh që gjithë fëmijë duhet i lajnë duart pa tjetër, se shpesh herë fitlozin, bëjnë, kapi shumë sende, objekte ndryshme aty duke lozur, prejke njëri tjetërin, edhe duart nuk i lajnë. Edhe shpesh herë mund kalojë virusi e tek njëri tek tjetëri. Kështu që duhet keni kujdes, që t'i lajnë duart. Kështu që edhe pikturin do bëjmë sot, do ta bëjmë në këtë mënyrë që të shikoni edhe ju se si do t'i lajnë duart, duke lëvizur ujë sipër letrës. Mos i duket çudi, nuk do laget letra, por është një punim shumë i veçantë edhe argëtues për ju që të shikoni mënyrën se si mund të bëjmë duke larë duart, hapim çezmën, rrjedh dhe uji. Është shumë bukur. Si do ta realizojmë këtë? Shikoni këtu, unë kam marrë dy kartona. Nëse një do ta lëm këtu anë se duhet vetëm një rrypë gjatë. Këtu kemi këtë kartonin, e do të punojmë me lapustila, do kjo është metoda që do bëjmë sot. Çfarë do të bëj këtu? Fillimisht duhet që këtu poshtë do bëjmë duart. Për shkakun që se vetë duart e mia unë tip za të duart janë të mëdha. Do duhet që leta shumë mëdha sepse jam i rritur. Ndërsa ju për shkak që keni duart e vogla shumë mirë mund i vizatoni. Edhe mund të vendosni për shembull dorën këtu. Ta keni don, unë mund ta vizatoj këtu në mënyrë thjesht. Këtu dorën siç vjen me gishtin këtu. Nërsa ju, që jeni të vegjel, shumë mirë mund t'a bëndi duke vizatuar dorën t'uaj. Në me thënë, e bëjmë këtu, edhe gishtat si vinë. Në kjo është njëra një plëmbë. Plëmba tjetër vinë këtu, si që lajmë duart, i bashkujem këtu duart, njëra me tjetërën, kur lajmë duart, i bëjmë këtu në të dhe mënyre, po këshu do bëjmë edhe këtu, do një plëmbë është si për dhe me thënë dora, e dora tjetër mund cisht, t'i kemi një lojtë si masi. Edhe ky, gishti që del këtu. Me kujdes. Në më thë ju shumë ju mund të abëni, për shumë vendosit të dorën këtu e vizatoni, pasaj vendosit dorën tjetër këtu dhe vizatoni, me që keni duart e vogla, e do të qëkoni sa burë do dali. Unë tani bëra thjesht, bëra këtë këtu. Tani e veçante kësaj kush është. Që të shikoni ju me kujdes. Nga që e kam shpjeguar gjithmonë, kur bëjmë vizatimin, gjithmonë ne e fillojmë vizatimin me laps edhe letë, nuk e bëjmë fort. Nga i duham që të sigurojmë që është i sakt vizatimi, pastaj e bëjmë me marker të zi që ta shikojmë më mirë. Ky marker i përdor unë, jo kam thënë deri tjetër që markeri është me përbërje alkooli. Domethënë është marker i cili kur vizaton nuk ikën. Edhe nëse bie pak ujë sipër, nuk largohet. Sepse do përdorim edhe këto lapustilat, të cilin përbërje ujë. Këto lapustilat kur ngjyrosim ne, ato me ngjyrën e hapur, kam bërë me zezë për shkak konturin, nuk mund të bëhen pis. Nëse apo përdorim të zezën që ka lapustili, për shkak kam bërë konturin me këtë lloj të zeze. Vendose të verdhë ose portokall, ose kuqe ose ishi, çfarë lloj ngjyre që është më hapur, kur bashkohen njëra me tjetrën, ajo hapet edhe bëhet pis. Për shkak e verdha mund ta bëhet si jeshile. Do nuk na del bukur. Ndërsa me markerin është e sigurt që nuk del. Këtë ta keni parasysh. Edhe mjetet që kemi për shkak materiale plastike, kartoni, shpesh herë ne prandaj bëjmë me marker, që të konturojmë atë dhe pastaj ne e ngjyrosim. Tani, po të shikoni me mendje, unë këtu e bëra dorën. Dhe dua që këtu te gishtat i kemi deri këtu. Do kemi një që do vijë drejt ajo gjitha këtu. Shiriti që dua unë. Sepse këtu lart do vendosim duhet çezma, do bëjmë çezmën e cila hapet edhe rrjedh uji. Ta bëjmë çezmën madhe. Që të rrjedh këtë ujë të rrjedhshëm, sa më shumë ujë do dalë këtu, por këtu lart do bëjmë edhe rubinetin, do ta bëj vetëm kaq rubinetin.
Nësa pjesën tjetër të rubinetit, si që tash, do të bëjnë ndryshe. Do në pjesë e qezmës, kur hapet. Për shumë kjo këtu mund kjetë në të ndryshojmë, mos të bëjmë gjitha një loj. Në deri këtu. Pjesën tjetër që ka kjo rubinetit që lëvizim sipër, atë nuk do të vizatoj, ta bëj veç, ta bëj letër tjetër. Ndërsa këtë, qezmën këtu e kemi. Por, çfarë ka tjetër kjo këtu? Tu, që se shikoni, se prandaj bëra me laps, do vizatojmë fillimisht duart, edhe qezmën, sepse duhet që këtë drejtimi këtu i ujë që do rjedhi, duhet që të vi në këtë drejtimi këtu të dorës. Në kjo është e veçanta. Ndërsa, rreth i qarë do bëjmë edhe shkumën, ku lanë me sapun që kemi shkumën, po gjithashtu kemi edhe pjesë tjetër, do të çfarë del? Mikrobet, ato që largohen, në si do të bëjmë mikrobet? Në këto dhe mënyre, do të shikoni këtu. Për shembull, një mikrob mund ta bëj këtu, ke dora. Ta bëj trumbullakët përpara, mund të bëj edhe dy syt si me një pikë mes si të tmerruar për shon syt edhe goja për shon tjetër si edhe ti bëj me disa që ka mikrobi të dalë si brirë të vegjël. Këtu, një për shumë të bëjmë pak të dhajë që të duke, një tjetër që po largohet, për shumë, ta bëjmë këtu trumbullakët. Në si u përna shef me natë aty, por goja dhe jetë me këtë lloj forme që është i trëmbur. Edhe këto mund të bëjmë shumë me maja, mund të jetë ndryshe. Në mund mos të bëjmë një lloj gjithë mikrobe, se janë të ndryshme mikrobet. Edhe me ngjyra ndryshme, një mund të jetë këtu, një tjetër për shkak ta bëj këtu. Dhe këtu unë do të vendos edhe shkumën, për shkak shkuma e sapunit kur bëhet, mund dalë në këtë lloj forme. Do të kemi këtu formën e sapunit, do dalë këtu nga krau tjetër. Zbret këtu poshtë, don këto i bëjmë si bëjmë rreth. Një parasysh si japë formën rrumbullakët, si bëjmë rreth. Këtu kemi një tjetër. Gjithashtu kemi edhe këtu të mund të bëjmë më të erë, për shumë, të mund të jemi ngjyra më të hapur, ke bluja. Por, këtu kemi një mikrob tjetër, për shumë, që largohet. Në mikrob mund të bëjmë ngjyrë jeshile, me ngjyrë të kuqe, me ngjyrë kafe, do si mas dëshirë, ngjyrë të verdhë. Në që të bjenë sy nga që këtë ngjyrë të kemi ndryshe. Tani, pa unë përko, unë po e bëj me marker, ta shikoni ju se unë qëfar kam vizatuar. Si që thash, këtu është dora. Po e bëjta shikoni mirë, gishtat. Është gishti mesit, edhe kjo gishti që është pak më i vogël, edhe tjetër që është më i vogël, si që kemi, edhe tjetër. Në këtë mënyrë do të bëjnë edhe ju. Në nduar janë, këtu është gishti i madhë, të bëjmë pak edhe thonin. Letë, thjeshtë, nuk është e vaja të lodhi dhe shumë. Këtu është dora tjetër që thashë. Pra ndaj e bëjmë e marker, që duke të ashtë i gjithë që ne vizatuam për para. Kjo këtu është dora që kemi. Në regull, atërë. Këtu e bëra me maja, unë këtë, një krobin. Në Shiko si dolje kjo këtu. Kjo mikrobi tjetër për shohë që kemi këtu përve trumbullake, që thash, që dalin si antenat. Si, ato, si që ka gjirafa, një keni parë gjirafa si ka ato, që dalin si për kokës, si brirë këshu, një loja bëra dhe kësaj. Do tjetë që ke veçanë, tjetë ndryshe. Edhe sytë, një me i vogël, një me i madhë. Edhe goja këtu. Gjithashtu kemi edhe këtë mikrobin tjetër që po largohet këtu, edhe ky tjetër, një sy e ka këtu, një tjetër e ka këtu, goja don e tmerruar, edhe këto si një viz një antenë, një viz një si antenë, ti bëjmë ndryshe. Sepse kemi thënë që janë të ndryshme ato. Këtu kemi vluskat e sapunit. Këtu
ndalojm. Shikoni brenda nuk e bëra rubinetin. As ujin nuk e fryzatoj. Por thjesht bëra këto. Tani, pa humbur kohën do fillojmë ngjyros. Po bëjmë ngjyrat këtu që kemi me lapusila, siç e thash. Dua fillimisht me ngjyrën gri për shembull, unë do të ngjyros çezën. Ndërsa duhet të bëjmë me ngjyrë mishi. Ngjyrë mishi duhet pak të jetë ngjyra hapur. I kemi gjithë ngjyrat këtu. Ta bëjmë të hapur fare. Dhe kur ngjyrosim lapusila, mos e mbani dorën në një vend kur ngjyrosni. Si atë shikoj shpesh gjithë fëmijët e vegjël, kur ngjyrosin, e mbajnë në një vend dorën edhe bëhet ajo nga ngjyrë mishi që është ajo mund të bëhet e kuqe. Sa më shumë ta mbani, aq më shumë do rrsot ngjyra. Edhe e verdhë që s'është e hapur, po ta mbash shumë do bëhet si portokall. Këtë ka lapusila, kështu që mundësisht sa më pak. Kjo për shembull hiku, për shembull. Këtë këtu e dua me ngjyrë jeshile. Mikrobin këtu, që si dalohet këtu. Pra nda bëra konturën e zi për para, dojë që të dalohet, por vetëm me marker. Këtë tjetën do të abim të kuqë. Si shtash të bëjmë mikrobin e njyre njyre, nuk do të jenë një njyre gjithë. Do që të bjen sy të dallohen. Iku dhe kjo. Këtë tjetër më shoh unë do ta bëj këtë ngjyrë. Si më shikon me një natë mikrobi se kujton se ne nuk do lanim duart. Do ishi lumë tani, tani që i lajm duart deri sa puni i largohet ikën me vrap. Dhe do marrim edhe ngjyrën boqielli tani. E do fillojmë ngjyrën boqielli. Do bëjmë këto theksimet. Shikon si bëjmë këtu. Këto mund të mbushu një pjesë. Një pjesë jetën nuk mund të duhet që shkuma e sapunit t'i apja të një deni shkuma që që e bardhë. Edhe ka dhe këto rumbullakimit që kanë fluskat në kur kryot shkuma. Njësa vënde e mbushim, përshën të këtu poshë mund të mbush të gjithë. Edhe mund t'i lë pak këtu. Edhe kjo këtu që krijohet si hije nga poshtë duarve shkumës. Ne e kuptuat që u për shkuma. Në me thënë, duke lënë, duke bënë të harqet, si gjusëm harqet që i bëjmë këtu, edhe nuk e ngjyrosim gjithë. Ndërsa, pjesën tjetër për shembull, nga pas që të duket më mirë e gjitha kjo, unë e bëjmë e blu. Që përsëri e shkumë. Edhe kjo, por, duhet që të bjenë sy shkuma e bardhë. E këtë që është nga pas. Nënë që është edhe ujë. Përse ku lajtë kjo, disa strëkalla ujë kemi, përshë mund dalin këtu. Shiko si i bëjmë, strëkallet e ujët, shpërndajnë të lëjmë mënyrë. Një tjetë e bëjmë këtu. E vazhdojmë. Nënë si pik loti. Dua që këtu çezmën do t'i jap një lloj harku kështu, shikoni se po e bëj. Por do ketë edhe pak shkëlqim, prandaj lash të bardhën. Do ketë edhe si hije këtu nga poshtë, shiko, e bëj me gri pak më të errët, që t'i japi formën që është e rumbullakët. Shiko si bëhet forma duke ndjekur formën që ka qezma, edhe këtu. Gjëse duhet të jepni pak ndryqim më tepër, çfarë bëjmë, i shtojmë pak të verdhë këtu. Këtu ne pothuaj se përfunduam, mos mendoni se përfundoj, kemi edhe pak punë akoma, shikoni këtu ç'do bëj. Me gëshër, do presë të vëni këtu, do me të e tërgojme laps. Këtu ku e qezva do dalë që rrjedh ujë. Edhe këtu tek pjesa e gishta që hyn ujë mes duarve që lahen duart. Kjo si do bëhet? Do marr një letër tjetër këtu. Dhe do ta shënoj vendin. E dua kaq.
do jetë kjo këtu si trashti, që cilë do zbresi deri poshtë. E duhet i gjatë, do me thënë, pa humbur kohë, të më zvonojmi, qëfar bëjmë? Në vizorën, ta keni kolla ju, gjithi dhe gjitha një lojë, se kjo do pritit e gjitha. Jemi këtu, s'ka nevoj për lapostil, kjo këtu, ka nevoj vetëm pak në gjyrë boqjeli, e cilë do japim, edhe si bëjmë dredha ujnë, ti bëjmë të dhe mënyre. Se kjo është ujnë që përjedh nga qezma edhe landuar, jemi këtu. Këtë e presim e gëshër e kemi gati, edhe 5 cm që thash do pritet, por kemi pak edhe qezma, ndonë, se kemi lënë dhe qezma pa bërë, pa e shumë e thjeshtë. Në këtu që ne përfunduam. Në këtë e kemi këtu, edhe kapsja këtu, edhe kjo tjetra që kemi këtu gati. Do me thënë, opa se gulla pusili. Duam vetëm pjesën e rubinetit. Njërë gri. Tu do marrë gomën edhe do të qëpojë, shikoni? E kemi në shpikuar dhe tjetër, dhe bëjmë me laps e qëpojmë. Gjithashtu duham edhe këtu. Vendosim gomën dhe këtu. Tek pjesa këtu e majës kësaj. Eqim gomën, është mënyrë më mirë për të qëpuar me laps. Edhe vendosim këtu, edhe tjetër këtu. Sepse tu do vendosit kjo, kapsja, shikoni? Dua kapsja këtu. Shqy që si që api me gëshërë vendosim këtu, edhe vendosim shiritin e letrës të brënda, shikoni? Gjithashtu të këtu të pjesa e gishtave, kje e premë, shikoni këtu? Pra e kemi drejtimin e saj, shikoni si vjen këtu? Këtu e kemi gati, vendosim edhe këtu qezmën, kapsen, e këthejmë ka pas, të me kujdes edhe e hapim kapse këtu. Qikon si hapët kapse? Dhe këtu jemi gati, doam, e kemi qelë qezme këtu. Atere e hapim ujin, e lvizit dhe mënyre, dhe që të rakhtoni për shumë mund tjetë këtu, në këtë moment e kemi të lartë, edhe fillet treqim mujin, qiko? Si duke dhe sigurje dhuj, në duke trequr letrat, e do hapit edhe shokët edhe gjithë kur të arrezoni. Nësi që keni këtu, e mbandi këtu lartë, këta e ngrinë këtu lartë për shumë, dhe e kaloni, kap një pjesë e poshpe këtu, shikoni si kemi këtu poshtë, pjesët ti që dejtu nga pas, e vendosë këtu dhe e trikni, duke trikni, duke të mamë sigur për rjedhu ishi. Kështë që artistë zhegjin, kështë e punim që kështë e përgjëtu për sot, për ju, do me thënë, mi cop letër, ne vizatuam qezmën, bëm edhe rubinetin sipër, edhe me shiritin e letrës të cilë rjedh ujë, ato të bëni me dreta ujën, edhe fluset ujët e duar që do vendosin si për t'i vizatoni. Kështu që unë pres me një herë një dërgoni të punimet të qikoj se si do t'a kene realizuar ju, dhe mos haroni t'lani duar të, kështu që mos u largoni t'a një se kemi pak publicitet.